Qushenin dina ato momente? Aty u kon pak e përzime, s'po thom frika, po u kon një farë adrenaline, njone në kon adrenalina patriotike, djemëtor para neve në bëshin krenor me lojen, pa. Edhe me angazhimin e me gjithçka, po ona tjetër u kon shumë elektrizuese, shumë jo miqësore. Më thonë, si fillim që nga kam pritë, më thonë, organizatorët, policia, deri në përfundim, që ka përfundu në deshja, jem dalë jashtë, nuk e di në atë kuptim qysh me thonë, qysh kem shtunë, qëfar dhe thona. Shkëllqim, keni qenë edhe jo në Rumani me ndjek, keni qenë në një grupë? Po, jam konë një grupë. Të njëjtë me... Në të rego pak për vojën tonë, krej që për jetimin tënë që ekipas atje? Pika por, ku kem të mtu me Himaranda, të hymi aty, në kanë lënë diku një 30 minuta, pa pik nevoje, edhe në atë u prit me Himaranda, jo edhe pak, jo edhe pak, jo edhe pak. Unë ato me ndu puna dërguen një teren ma të sigurët. Edhe kuna ka ndërgu më randa, krejti kem pot ofer ata rumënt. Kanë mujtë me ta i me gure, fardo mjetit tjetër, pa problem. Këtë një katër polisë në kanë marrë me vetë. Edhe ku e mi më randa, vetëm në kanë tërgu vendin ku kem ullë, edhe jo në largu më në kjo ndokë ata aty. Në më thonë, këni mujtë me pas kontakt shumë kolaj me... Na jem konë dy randet e para. Në pas fotografisë për shqie që atje lartë i kemë... Krejt Rumuni jo në këta tjesë. Servis, atje flamurin si motër tashme të... Na jem do me thonë, dy randet e para më foto, këtu, edhe krejt Rumuni ki rrëth e mrëth. Atje është paljoz dhe flamurin Shqipërisë, ndërka që ai person është arrestuar, apo jo? Po, ashtu thotë, edhe në fillim në ka në hymje stadionit aty, në ka mirë pritë, ose në ka përkro, nuk kja pja dijem në një zavend së ambasadori shtetit Shqipërisë. Po. Në ka uzu, në ka përkëthy i krejt. Ai tha, ju kësha lutë, vetë jam shqiptor, ju i një shqiptor, mësë mërë një rekuizita, kumbit shqiptor, flamura e kësise, vetëm që kanë zirë vetës edhe tifozëve dhe kajtë për fekës. Ndërka që është arrestu një person, kështu të pak të nështë raportuar, i cili e ka është fa flamurin e Shqipërisë, ose flamurin tonë këmëtar, në stadion. A patë kore raciste, për pos këto që i kemi dëgju ne në televizor, po ju sigurisht që i kemi dëgju atë që për qenë më mirë se ne. Prej minutës, por ka pos edhe 2-3 rëndë... Për shavull, cili do shta ishin, cilat ishin ofendimet ose korët matë? Kosova, Sërbi, na ofendojshin edhe shoshin sërbisht, rumanisht, se na përktheshin. Ka pos loj. Atër kërë kanë përkthy një shqiptari mire, një shqiptari vdekur, në më thonë me gjuën e tëne. Po kanë qenë vazhdimisht, jo vetëm në minutat e fundit të ndeshës atër kërë Dardanët vendosën ta lëshojnë. Ja, ashtu edhe kanë hetu edhe kanë vrejt edhe organizatorët kanë bëhë thire vazhdimisht që një fosë të Kosovës me dalë nësë 50 minuta ose 20 minuta punë e sigurisë. Por na, si u përfundu ndeshja, e vrejtëm, dë vërtet që situata nuk është e mirë dhe bom, që të më thonë, një farë lëj marveshje me ata kolegë, grupin tjetër, sepse ta është ma mirë më dalë mi bullura kujzitat dhe më dalë ka 2-3 mësë me pritë policinë